Gjyqtarë kosovarë në vend të atyre grek. Pretendimi i drejtuesve të Sikal Prishtinës se kanë fakte për blerje të gjyqtarëve nga klubi Mitrovicas është duke u hetuar nga Federata e Basketbollit të Kosovës, ndërka që kjo ndeshje filloi pa prezencën e treshës së gjyqtarëve grek në parket. Me këtë atmosferë, nisi ndeshja 4 gjysmëfinale mes Trepçes dhe Sikal Prishtinës në Mitrovic. Në palestrën super të mbushur, vendësit shënuan të parë treshe. Pothuaj se gjatë gjithë kohës me natorët patën e përsi, e pjesa apo mbyll me vetëm 2 pikë dallim 40-38. Prishtina si të shpërthyen në qerekon e tretë, ku pas një kohë të gjatë barazoi Dardan Berisha në 54. Një treshe në njërë anë nga Memedi e një përgjigje ekspres nga Erizi në anën tjetër ishin dëshmi për një super ndeshje rivalitet që kanë këtu dy skuadra, duke dhuruar spektakël në përballjen që u transmetua në Klan Kosova të dielën brëma. Performanca e mysafirëve në qerekun e 4 ndryshoi për të keq. Prishtinësit nuk po qëllonin në disa raste në anën tjetër, po dënonin Mitrovicasit. Me kaq tuba të humbur, ndryshimi ishte i pamundur. Trepça fitoi 82-77 për të parazuar rezultatin në 2-2 dhe për të vendosur finalistin në ndeshjen e 5, që të ejtën zhvilluat në Prishtinë. Te Trepça, Braun shënoi 21 pik, kurse tek Sigal Prishtina, Berisha 23.